Vinë dritat 80 volt, në 50 volt, 100 volt. Nuk punojnë pajisjet. Po ne ujtin e kina me puse. Nuk e dritat ngelim dhe pa ujë. Po. Pra, këta janë kushte shekullit kalum. Jo sot. Edhe ti jesh me Bashkinë e Tiranës. Që janë zonat e thella, 100 herë ma mirë se ne. Ne jena sikur me qenë të dënum. Të dënum. Po jena të dënum jo ka Allahu. Allahu na i ka dhonë gjitha të mirat. Jena të dënum nga shteti. Pashtë ishin toka djerr këtu në hyrje. Sepse kjo është një zonë e thekme socialiste. Ç'lidhje ka, duhet ta kishin bërë. Prit pra, ka 30 e sa vjet që votohet në demokraci e ka marrë vetëm socialistja votën këtu. Po sytë ke ky popull s'i ka shlu i herë. I herë. PD-ja jo, jo. Po asnjëni se besje nuk ka ngel kështu. Po e normal se ajo duket. Kishte pyet njëni, kishe ndryshim. Po.